Diplomati holandez Robert de Bosch e vlerëson si të domosdoshëm që alianca më e fuqishme ushtarake në botë, NATO-ja, të shtojë numrin e ushtarëve në Kosovë për të ofruar siguri. Sipas tij, në këtë fazë, në prag të zgjedhjeve në Serbi, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić po kërkon që të bashkojë të gjithë serbët, prandaj ai nuk e përjashton mundësinë që situata të dalë jashtë kontrollit. Ai është shprehur i shqetësuar edhe për faktin se Milan Radojčić është akoma i lirë, pavarësisht se organizoi sulmin ndaj policisë së Kosovës në banjë të Zveçanit, ku mbeti vdekur reshteri i policisë Kosovës Afrim Bunjaku. Duke të qartë se NATO e ka arritur së fundmi angazhimin e saj në Ballkanin Perëndimor, duke shtuar më shumë trupa në Kosovë. Televizia NATO nuk i ka ndërmarr pa pasur informacione se situata e sigurisë nuk është aq edhe e sigurt në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Kjo situatë ndjeshme e sigurisë ka të bëjë edhe me zgjedhjet në Serbi, ku presidenti Vučić kërkon të mobilizojë të gjithë serbët. Natyrisht që pika më e nxehtë është veriu i Kosovës, e tani afër kufirit me Serbinë po patrullojnë ushtarë britanik dhe besoi se ata do të garantojnë siguri për atë pjesë. Por ajo që po më shqetëson ka të bëjë me faktin se Milan Radojčić akoma lëviz i lirë dhe kjo është diçka e rrezikshme, ka thënë ai për TV1. Bosh sheh rrezik serioze dhe nga Rusia, pasi sipas tij Moska është e interesuar që të ketë sa më shumë konflikte nëpër botë. Ai nuk ka lënë pa përmendur dhe rolin e Kinës që mbështet politikat e Beogradit zyrtar. Tani interesi i Rusisë është që të ketë sa më shumë konflikte nëpër botë e kështu të largohet vëmendja nga lufta në Ukrainë. Vetëm shikojeni se sa po përfiton Rusia nga lufta në Lindjen e Mesme. Ajo shpreson tani që të ketë edhe një konflikt të ri në Ballkanin Perëndimor. Përveç Rusisë, Serbia ka një mbështetje shumë të fortë ekonomike edhe nga Kina. Por mos harroni se situata e sigurisë nuk është e ndjeshme vetëm në Kosovë, por edhe në Bosnjë e Hercegovinë. Politikanët e Republikës Serbe në Bosnjë janë edhe më radikal se sa politikanët serb në Serbi dhe rrjedhimisht janë më prorus. Pra rreziku është real që situata të përshkallëzohet në këtë rajon, prandaj konsideroj që shtimi i trupave të NATO-s në Ballkan është i domosdoshëm, shprehet Bosch. Sekretari i Përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka thënë se për shkak të situatës së brisht të sigurisë në rajonin e Ballkanit po shqyrtohet mundësia e shtimit të trupave në këtë rajon.